Para se të filloj me videon, do juftoja të abonoheshit në kanalin ton Thënie për jetën dhe të klikoni si për zilës për të marrë njoftimet e videove tona më të reja. Faleminderit! Ekspertët tregojnë sekretin, si t'i lani rrobat më mirë dhe t'i mbani ato të buta, pa u lodhur fare. Zgjidhja ideale është që lavatriqja të mbushet 80% e kapacitetit të saj. Në qoftë se lini shumë hapësirë brenda rrobave, nuk do i lani shumë më mirë. Në qoftë se ju i mbushni më shumë se ç'duhet, rrobat mund të pësojnë në dëmtime. Shpesh kemi probleme me peshqirët e ngurtë pasi lahen disa herë. Kur shohim peshqirët e hoteleve vrasi mendjen, se si a bëjnë që i mbajnë peshqirët e butë. Ne po ju japim një zgjidhje. Lani peshqirët me uthull të bardhë dhe në këtë mënyrë i bëni më mirë dhe mund të largoni plurat në të njëjtën kohë. Për të larguar njollat e naftës, spërkatini ato me niseshte. Pastaj, thjesht lani rrobat. Për të hequr njollat e kafes dhe të verës, fusni rrobat në një masë me ujë me krip për rreth një orë. Më pas, lajni rrobat më mirë. Përdorni sodë buke për të hequr qafe njollat e verdha në rroba dhe sidomos në ato rrobat e bardha. Në këtë mënyrë do të largoni edhe erën e pakëndshme. Shtoni gjysmë gotë sodë me plurin e larjes ose sapunin e shtëpisë dhe lani artikujt me ujë të nxehtë. Nëse ju shqetëson ashpërsimi i peshqirve dhe qarqafëve, pasi i lani, mund mos i lini në dietë për t'u tharë. Ekspertët ju sugjerojnë që së bashku me to, të fusni edhe një top tenisi në lavatriqe dhe të shikoni që rrobat tuaj do të dalin më të buta. Rrobat e pista përmbajnë miliona bakterie të rrezikshme për organizmin, që mund të vriten vetëm nëse lani me temperaturë më të lartë se 60 gradë. Pasi lani rrobat në lavatriqe, ta prej jush janë të bindur se janë plotësisht të pastra. Me dëshirën për të qenë ekologjik, një numër i madh i njerëzve po redukton temperaturën e pastrimit të rrobave makinën larse, por ekspertët janë të bindur se kjo lloj përkujdesje ambientaliste ka pasoja negative mbi shëndetin. Ndërsa shumë prej nesh e lidhin larjen e rrobave në mënyrë automatike me pastrimin, studimet vënë në dukje se larja në temperaturë të ulët mund të mos jetë mjaftueshme dhe të vrasin bakteret e rrezikshme që shkaktojnë sëmundje infektive. Sipas një studimi të kryer së fundmi, kjo mënyrë e larjes së rrobave është shumë e rrezikshme. Madje ekziston edhe alarmi për Escherichia coli, duke rrezikuar kështu shëndetin e familjes suaj. Sipas studimeve, temperaturat në të cilat duhet të lahen rrobat në lavatriqe nuk duhet të jenë më pak se 40 gradë, ndërsa ideale do të ishte ajo 60 gradë. Nga ekzaminimi u vure se në lavatriqe mbushja mesatare e saj me rroba gjenden më shumë se 100 milion bakterie Escherichia coli. Për të eliminuar të gjitha këto, duhet që temperatura të jetë të paktën më e lartë se 40 gradë dhe shpesh e kombinuar me detergjent të përshtatshëm. 60 gradë është temperatura ideale, gjithmonë më afërsi të traditës së vjetër për të zier rrobat në temperaturë në 90 gradë. Edhe pse pjesa më e madhe e personave janë rezistent ndaj infeksioneve të tilla, ata që kanë një imunitet të ulët, siç janë të moshuarit dhe njerëzit që sapo kanë dalë nga spitali, ky rrezik mund të shkaktojë probleme serioze. Në të njëjtën kohë, ekspertët e alergjive tregojnë se si t'i lani rrobat me 30 ose me 40 gradë, pasi e vrasin vetëm 6% të bakterieve të plurit, krahasuar me një larje 60 gradë që vret 100% të bakterieve. Ekziston frika e larjes për një kohë të gjatë në temperaturë të ulët, e cila mund të sjellë komplikacione serioze, që janë përhapje e bakterieve të rënda. Mënyra e vjetër e larjes së rrobave konsiderohet në zjerjen e tyre në 100 gradë. Për të qenë të sigurt se eliminohen disa lloje të bakterieve, është e nevojshme që temperatura e larjes të mos jetë më ulët se 60 gradë. Ka dy lloje detergjentës, ata jo biologjik që përmbajnë përbërës disinfektues dhe ata biologjik që bazohen në enzima për të asimiluar dhe për të larguar ndotjen. Prodhuesit tregojnë se enzimat janë më pak agresive kur rrobat lahen në temperaturë të ulët. Nëse nuk doni të zgjidhni mes një detergjenti i rrobash pluhur ose të lëngshëm, është më mirë që të zgjidhni të parin. Detergjentët pluhur janë përdorur me sukses për shumë vite. Nëse ilaçi i lëngshëm do të ishte më i mirë se ai i pluhur, ky i fundit do të ishte zhdukur nga qarkullimi prej shumë vitesh. Por në fakt, nuk është rezultati kështu. Autorët e kërkimeve sugjerojnë se nëse përdorni temperatura të ulta, është e nevojshme të shtoni disinfektues, në veçanti për larjen e rrobave të fëmijëve ose ato që janë super të pista. Shumë prej nesh, pa e vrarë mendjen,
fusim i kocisht në lavatrice, veshjet intime së bashku me robat e tjera. Dhe kjo është një zgjidhje krejtësisht e gabuar. Gjithmonë veshjet intime duhen larë veçmas dhe në temperaturë shumë erë më të lartë. Kjo mund të kombinoj bakterie shumë të rrezikshme dhe është krejtësisht e ndaluar të futen në robat e tjera për t'ular. Aksesorët që kanë të bëjnë me banjën ose kuzhinën duhet të kenë ciklin e tyre për larjen e temperaturave të larta. Duhet të kujtojmë gjithmonë se një lavatriçe që lan temperatura të ulta mund të konsiderohet si një vend për depozitimin e bakterieve. Molesat e bardha të tavolinës duhet të lahen në 95 gradë dhe kjo është dezinfektuesi më i mirë, të cilat mund të heqin të gjitha bakteriet nga ato. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu. Për të ruajtur formën dhe cilësinë e rrobave, duhet të shmangni disa gabime gjatë larjes së tyre në lavatriçe. Ja disa gjëra që ju i bëni rëndom kur i lani rrobat, por që nuk duhet i bëni më, sepse po i shkatroni ato. Detergjenti i tepërt. Duke shtuar shumë plur larës në lavatriçe, ajo mund të mbetet në jakë ose në bluzat e çaketave. Në këtë mënyrë, ato nuk lahen mirë dhe për më tepër, duke qenë aty mund të dëmtojnë, duke shkaktuar kështu acarime të ndryshme të lëkurës. Zinxhirët dhe kopsat. Zinxhirët duhet mbyllur gjithmonë para larjes, sepse mund të dëmtojnë veten së pari, por mund të dëmtojnë edhe rrobat e tjera. E njëjta gjë vlen edhe për kopsat kur janë të zbërthyera. Zbardhuesi i tepërt. Zbardhuesi i bën plurat më pak të qëndrueshme, kështu që përpiquni të përdorni sa më pak prej tij, ose në vend të tij mund të përdorni disa pika lëng limoni ose pak sodë buke. Larja e kostumit të banjos. Kostumi i banjos ose rrobat e tjera me materiale elastike janë rreptësisht të ndaluara të lahen në lavatriçe. Ato duhet të lahen vetëm me ujë të vakët dhe me dorë. Ndaloni lavatriçen për pak pushim. Disa anvisa mendojnë se erë pas ere lavatriçet gjatë larjes duhet të ndalohen dhe të bëjnë një pushim të shkurtër, duke menduar gabimisht se ciklet e një pasnjëshme mund ta dëmtojnë atë. Është më mirë që t'i lani rrobat më një herë pa ndalesa, sepse kështu reduktoni edhe konsumimin e energjive. Një cikël për jastëkët dhe batanijet. Në qoftë se ju jeni duke larë jastëkët me pupla dhe batanijet në makinën larse, duhet t'i lani ato dy herë. Puplat mbledhin shumë shkum dhe vetëm larja e dytë mund t'i pastroj ato thellësisht. Përdorimi i zbutësit e peshqirët. Zbutësit nuk duhet t'i përdorni në larjen e peshqirëve, sepse ato zvogëlojnë plurën duke shkaktuar kështu probleme. Mbingarkese rrobash. Nuk ka nevojë për mbingarkese të rrobave në makinën larse, sepse ndodh që ato të mos lahen mirë, duke u detyruar të përsërisni edhe disa herë procesin e larjes. Larja e xhaketave me pen. Për larjen e xhaketave me pupla, komandohet të vendosni 3 topa tenisi në kazanin e lavatriçe. Ato nuk lejojnë ngjeshjen e penëve, madje as të shkumës në to. Mbyllja e derës lavatriçeve kur ajo nuk është në punë. Nuk duhet kurrësi të mbyllni derën e lavatriçes gjatë kohës që ajo është duke punuar. Duke u kujdesur për pastrimin e lavatriçes, nuk lejohet shfaqja e mykut dhe plurave të pakëndshëm. Për të zgjatur jetgjatësinë e lavatriçes, duhet ta ktheni atë në një cikël 90 gradë, duke shtuar uthullmolle ose lëng limoni. Produktet që ju nevojiten gjatë në çdo shtëpi dhe nuk keni pse të lodheni duke i ngatruar pastrimet kimike. Për të hequr njollat nga kafeja, mjafton që të zgjeni ujë. Rrobat e njollosura t'i shtroni në sipër tasit dhe t'i hidhni ujin sipër saj. Nëse kafja ka patur qumësht ose sheqer në të, shtoni të ujë i zjerë, një lugë çaj me ilaç rrobash plur. Më pas, duhet të shplani ato me ujë të ngrohtë dhe t'i vendosni për larje. Për të hequr njollat nga lëngjet e frutave, përzjeni në një gotë me ujë një lugë çaj me ilaç enësh. Këtë përzierje hidheni mbi njoll dhe më pas fërkojeni me dorë ngadalë. Pas e vendosin në lavatriçe për ta larë. Për verën e kuqe mjafton që njollën ta mbuloni me krip dhe më pas t'i hidhni sipër ujë të zier. Nëse jeni bërë pisë me verë të bardhë, lagini zonën me ujë të ftohtë dhe vendosini sipër ilaç të enëve. Më pas shpëlajeni dhe futeni në lavatriçe. Njollat nga frutat janë më të zakonshmet nëse keni fëmijë të vegjël. Për t'i hequr ato, mjafton të përzjeni gjysmë gote me ujë prodoksit hidrogjeni dhe gjysmë lugë çaj me ilaç enësh. Në fund, shpëlajeni me ujë të bollshëm
dhe njolla do largohen. Pasi ta dëgjonit këtë video, do juftoj ati bënit like dhe ta shpërndanit atë në profilin tuaj në mënyrë që ti informohen dhe miqtë e tu.